Ishte një akt i guximshëm qytetari tyre, i përgjegjshëm, dhe unë i siguroj se ne do bëjmë gjithçka për të vazhduar me ta dialogun, për të dëgjuar zërin e tyre, këshillën e tyre, mendimin e tyre dhe për të vepruar bashkërisht kundër kësaj të keqje. Ftoj të individ, organizata, forca politike të tjera që nuk ishin dje aty, të bashkohen me këtë front, si rruga më e sigurt për të luftuar kundër kësaj të keqje. Nuk ka synim ky front dominimin e një partie apo të një tjetre. Ka synim krijimin e një forumi, një frontit përbashkët, një fryme të gjerë, për të larguar nga pushteti një minutë më parë këtë regjim që e meriton vetëm një cilësim kakistokraci, grekët e lashtë quhenin të tillë më të keqin e regjimeve. Edhe ky kështu është. Diskutimet shumëta u zhvilluan, mendimet të çmuara u shprehen, ne do vazhdojmë përpjekjen tonë për institucionalizimin e këtij forumi, kësaj aleance, ta quajmë si të biem dakord. Urojmë dhe shpresojmë që kjo të shtrihet edhe në rrethe, në qarqe, në mënyrë që një përpjekje e madhe të bëhet mbar shqiptare kundër këtij regjimi. Është diskutuar dhe mendojmë që tjetë kryesia, sepse domosdoshmëria e protestave, koha për protest në fakt ka kaluar, duhet përcaktojmë datën e protestës ardhshme, duke theksuar dhe njëherë rruga e vetme, se gjërat nuk duhet jemi shumë të ndershëm të kthjellët. Rruga e vetme për largimin e kësaj qeverie është kalimi në protestë të vazhdueshme. Çdo në vlerësimin tim, variantet tjera janë iluzive. Në qoftë se ne presim ose besojmë se Edi Rama do ta marrin dosjet dhe krimet e tij me vete, ne gabohemi, edhe nuk duhet gabohemi. Edi Rama do keq përdor të gjithë pushtetin për të mbrojtur. Në qoftë se ne presim që ai të bëhet përgjegjës nga drejtësia të themi e Shteteve të Bashkuara që ka motiv të plot, qoftë me dosjen e Bilalit, qoftë me dosjen e Gonigalit. Përsëri, ne nuk jemi realist, mbasi ky proces dhe ky problem është i komplikuar, nuk është i problem i thjesht. Por ata që duhet t'i përvishen Edi Ramës, duhet t'jenë qytetarët shqiptarë. Kjo duhet të kemi një dialog. Mendoj unë se zhvillimet janë pozitive. Në krahun e opozitës, zhvillime janë 7 rezoluta që damkosin Edi Ramën një lloj sa Maduron. A ju kujtohet? Në San Paulo, pika e parë rendi 2 Venezuela, pika e dytë rendi 2 Shqipëria. Për ngjashmëritë që ka Ramaduro me Maduron. Kështu që duhet pra këto zhvillime pozitive dhe kam bindje se edhe partnerët tanë
kudo, nga këto zhvillime, do të arrin në konkluzione të drejta për rrezikshmërinë e madhe që paraqet Edi Rama në pushtet. Ngjarjet e Akshit nuk janë të regjistruara në historinë e Europës. Ndërmarrje shtetërore që merr peng për tendra. Kjo te i kalon çdo lloj ndërmarrje shtetërore. Merr peng se tendrat duhet i fitoj Bazhanaku. Ndërmarrje shtetërore ku tendrat i dikton Linda e Surrelit me lindën e Akshit. Ndërmarrje shtetërore ku qindra milion vidhen pa asnjë, me zero investim, me zero blerje, zero shitje, zero import dhe transferim i të gjitha shumave në llogarinë. Ndërmarrje shtetërore që të gjitha të dhënat i eksporton në akt kriminal tek armiqtë e Shqipërisë, armiqtë e NATO-s, duke vendosur në pozitat më kyçe njerëz të tyre. Këtu nuk ekziston asnjë mekanizëm i sigurisë kombëtare, por kjo përbën, kjo ngjitet, e Akshit ngjitet në nivelin e tradhtisë së lartë kombëtare. Personi i emëruar në kibersekuritet në siberzojtën e ministrisë është person me lidhje jashtëzakonisht të dyshimta. Dhe emëruar nga Ergyll Sagasi, njeriu që shoqëronte Ramën në Davos, njeriu që festonte e stërfestonte me Ramën sa në vilën e Gjushit, aq dhe në vilën e tij. Nuk ka, dhe këto tani janë publike. Këto janë publike, fatmirësisht këto janë të njohura, sepse dëshmitarët e marrur pengi kanë dëshmuar këto. Pra, gjithçka është në favor të opozitës. Gjithçka është premtuese për opozitën. Opozita duhet të ngrihet e betuar që do ta largojë nga pushteti. Dhe unë kam shumë besim që këtë mision do ta përmbushim me sukses. Faleminderit.